Italia e ka informuar zyrtarish Pekinin për vendimin e saj për të tërhequn nga nisma kryesore e presidentit Xi Jinping një brez një rrug. Kjo i fund spekulimeve prej mua ishë mbi një mardhënjë që ka irituar alatet për ndimor të Romës. Italia ishte i vetë me antari gështatës që u bashkua grupit e u dhequn nga Kina për trektin dërkomtare. Italia në shkoj pakti në vitin 2019 duke pritur një rritit të madhe të eksporteve, por shpresat për përfitime ekonomike nuk janë përmbushur. Me gjitha të, Krye Ministria Gjorgja Meloni theksoj se qeveria e saj kërkon të ruaj mardhënjë të mira me kinën pavarësish kësaj levizije. E njësur nga presidenti kines Xi Jinping në vitin 2013, një brez një rukë synon si të investoj rreth një trilion dolar në Aziz dhe Europë projektet përfshin hekurudha dhe portet e reja me synim lidhje në shpejt të kinës me këto tregje. Duke reaguar nda i vendimit italian për të tërhequr nga nisma, një zëdhën nësi ministrisë e jashme kineze nuk e kritikoj drejt për drejtë romën, por tha se Kina kundështon me vendosë mëri një losin për të dëmtuar bashkëpunimin në nismën një brez një rrugë.